Punëtorin me nxënës në lëndët shkencore dhe inxhenierike me moton Udhëtarët e Dijes, sot në sheshin e dëshmorëve në prizren, e kanë organizuar bashkarisht Medreseja Kartal e Stambollit, Shkolla Marif në Prizren dhe Prishtinë, si dhe Medreseja Alaudin në Prizren. Ata bashkarisht nxënës të këtyre 3 institucioneve shkollore, para qytetarëve të Prizrenit dhe mysafirëve të tjerë kanë plasuar dijet e tyre. Ersin Yrtyk, koordinatori i këtij projekti, shpjegoi se në vitin 2015 ka nisur projekti Udhëtarët e Dijes në Stamboll dhe tashmë këtë aktivitet do ta vazhdojmë edhe në shtete tjera. Burada Uluslararası Maarif Okulu ve Alaaddin Medresesi ile birlikte işbirliği içerisinde hareket ediyoruz. Jemi duke realizuar projektin në bashkëpunim me shkollat Marif, International Marif Schools of Kosovo dhe Medresenë e Mesme Alaudin këtu në Prizren. Andaj i falenderoj shumë edhe shkollën Marif edhe shkollën Medresenë e Mesme Alaudin për bashkëpunimin të cilën e kanë mundësu. Rrugtimet e dijes, projekti rrugtimet e diturisë kanë filluar në vitin 2015 kanë filluar si projekt. Deri tani kemi realizuar në 10 shtete festivalet e dijes, festivalet e shkencës. Du të falenderoj edhe drejtorinë e diasporës turke, e cila na ka mbështet në këtë projekt. Këtu janë duke u realizuar aktivitete të ndryshme në kuadër të lëndëve të shkencave natyrore si biologji, fizik, kimi dhe aktivitete të tjera për, domethënë, inxhinieri dhe drejtime të tilla. Kjo paraqet edhe një arritje për të pasur nxënësit dietar mund të bëjnë arritje të shumta dhe Sevdirmeyi, temel bilimlerin eğlenceli yanını göstermeye çalışıyorlar. Qëllimi i këtij projekti, qëllimi i punës së nxënësve është që shkencat natyrore tu a bëjnë domethënë më të dashur qytetarëve dhe tu tregojnë për anën edhe rekreative të cilën e kanë atë anën zbavitse të cilën e ka puna në lëndët e shkencave natyrore. Aktivitetet janë të hapura për të gjithë, pa dallim moshe, nga 7 deri në 70 dhe kanë për qëllim që ti zbavisin qytetarët të cilët do të vinë këtu për të ndjek këto aktivitete. Rrugtimet e dijes është një projekt i cili bëhet në kuadër të shërbimeve për edukim dhe nuk është i kufizuar vetëm me këtë. Dhe me këtë jemi duke i bashkuar në një platformë të dijes nxënësit tanë që kanë ardhur nga Turqia me ata të cilët janë këtu, pra nxënësit e shkollave Marif dhe shkollave, domethënë shkollës së medresesë. Paraprakisht të gjithë nxënësit kanë bërë përgatitje për të realizuar një projekt të tillë. Ata pasi që i kanë bërë përgatitjet për një ditë të tërë do t'i ushtrojnë, domethënë do t'i praktikojnë gjitha ato të cilat i kanë mësuar më herët. Ata shfaqen shkallësitë, shfaqen aftësitë të cilat i kanë, mësimet të cilat i kanë marrë dhe gjithashtu i ndajnë edhe me të tjerët ato përvoja të cilat i kanë fituar këtu. Drejtori i Medreses Kartal të Stambollit, Mithat Tekçam, edhe njerë tha se ky event ka filluar në Stamboll në vitin 2015. Sot jemi në qytetin e bukur të shumë trashëgimeve të përbashkëta këtu në Prizren. Kurse këtë event të kësaj natyre do të vazhdojmë edhe në Shqipëri dhe në Malë të Zi. Bilim üzerinden yolculuk yapmalarını istiyoruz. Köprüler kurmayı hedefliyoruz. Ne me këtë projekt synojmë që të realizojmë, domethënë mes nxënësve të krijojmë ura të ndryshme nëpërmjet aktiviteteve shkencore të cilat ata i realizojnë. Prizreni është një vend ku kemi një histori dhe kulturë të përbashkët, andaj jam i lumtur që sot jam këtu në Prizren. Do të falenderoj edhe shkollat Marif, si dhe Medresenë e Mesme Alaudin, të cilët janë bashkëpunëtor në këtë projekt. Gjithashtu do të falenderoj edhe Ministrinë e Kulturës si dhe drejtorinë e diasporës pranë presidencës turke për përkrahjen të cilën na e kanë dhënë. Dhe i ftoj të gjithë që të marrin pjesë në këtë rrugtim të dijes, në këtë rrugtim të shkencës, në mënyrë që të përjetojnë çaste të këndshme. Po kështu dhe koordinatori i Medreses Alaudin në Prizren, Ramadan Uka, eventin e sotëm e ka lavdruar duke theksuar se ky bashkëpunim do të thotë shumë për të gjithë pjesëmarrësit, përderisa rëndësia e këtij eventi është edhe më madhore sepse po organizohet në Prizrenin e bukur që ka trashëgimi dhe shumë vizitor e shumë turist.
Ne si shkollë që jemi Alaudin, medrese, këtu në Prizren, kemi një bashkëpunim shumë të bukur me partnerët tanë, edhe shkolla Marif, shkolla po ashtu nga Stamboli Kartal Anadolu Imam Hatip. Sot bëjmë një punë të përbashkët shëtitësit e shkencës dhe bëhet prezentimi ana demonstruese në lëndën e fizikës, pastaj kimis, biologjisë dhe një pjesë e nxënësve tanë, një pjesë e këtij programi të ditës së sotit dhe nxënësit e shkollave po ashtu që përmenda pak më herët. Jemi të kënaqur me këtë organizim dhe qytetarët, publiku janë pjesë e programit të ditës së sotshme dhe me të vërtet edhe një atraktivitet për qytetarët, për nxënësit, për gjithë ata të cilët janë prezent në qytetin tonë të bukur. Dhe është paraparë që sot po kjo ditë të bëhet kjo organizim këtu sepse qyteti i Prizrenit është qytet i lashtë, ku ka një simpati të veçantë edhe turistat vizitojnë nga vende të ndryshme. Prandaj kanë kërkuar që ky bashkëpunim të bëhet bashkërisht dhe të realizohet ky program i ditës së sotit. Edhe nxënësit pjesëmarrës i gëzohen kësaj punëtorie siç shprehet Shaqir Topko. Këtu nxënës të shkollës Marif, ne dhe të tjerët bashkë po marrim pjesë dhe po marrim kurajo dhe guxim për të bërë shumë arritje të reja në shkenca të ndryshme. Sot jemi mbledhur këtu për të bërë eksperimente të ndryshme pra në shkenca sidomos. Kanë ardhur prej Turqisë së bashku ku po shoqënohemi dhe po bashkëpunojmë. Është një mënyrë shumë e mirë për të mësuar gjëra të reja si ashtu edhe ne edhe qytetarët e Prizrenit. Po shkolla Marif gjithmonë po na organizon kësi aktivitete që po na mundsojnë neve shumë zhvillimin akademik. Jemi shumë falenderues tek ata dhe tek shteti turk. Gjatë ditës së sot me këta nxënës pjesëmarrës me këtë punëtori kanë prova të shumta nga lëndët eksakte, pastaj shkencat kulturore e kështu me radhë për qytetarët e Prizrenit dhe të tjerë patën mundësi që të shohin gjëra të bukura dhe gjëra të rralla.